këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme. Sa më shumë goditen fëmijët, aq më të prirur janë ata për të kundërshtuar prindrit dhe për të përjetuar sjelljet më dhanti sociale, agresivitet, probleme të shëndetit mendor dhe vështirësi kognitive. Është ky përfundimi i një studimi të realizuar për 50 vite nga ekspertët e Universitetit të Austin dhe Michiganit. Studimi publikuar këtë muaj ka analizuar 160.000 fëmijë dhe është një nga studimet më të plota që është kryer ndonjëherë me këtë temë. Ne gjetëm se shpullat lidheshin me pasoja fatale të pamenduara dhe ndryshe nga ç'mendonin prindrit që godisnin fëmijët e tyre, ato nuk lidheshin me bindjen e fëmijës ndaj prindrit, tha Elizabeth Gershoff, profesore. Ndërkohë, Grogan Keller, pjesë e studimit, tha se studimi tregon se shpullat rritin gjasat për shfaqjen e një sër pasojash të padëshirueshme tek fëmijët. Ato sjellin rezultatin e kundërt nga ai që mendon se do të arrijë prindi nëpërmjet tyre. Profesorët studiuan ndikimin afatgjat të shpullave tek të rriturit, që ishin goditur nga prindrit e tyre kur ishin të vegjël. Sa më shumë ishin goditur, aq më shumë sjellje antisociale dhe probleme të shëndetit mendor shfaqnin ata si të rritur. Ata po ashtu ishin më të prirur të përdornin dhunë ndaj fëmijëve të tyre. Sipas një raporti të vitit 2014 nga UNICEF, 80% e prindërve në botë godasin fëmijët e tyre. Foshnjët nuk i shmangin do disa sjellje negative, sepse kjo është mënyra se si rriten dhe zhvillohen ata. Ju mund të thoni jo, dhe të shpjegoni disa rregulla, por ata sërish do të shfaqin sjellje të papërshtatshme gjatë eksplorimit dhe zhvillimit të tyre. Edhe fëmijët që kanë mësuar të flasin shumë mirë, përsëri nuk i kuptojnë mirë rregullat e situatave të ndryshme. Kapaciteti i tyre për të vetkontrolluar ndryshon. Gjithsesi, disa strategji vijojnë. Së pari, ofroni sigurinë. Sigurohuni që ambientet janë të parrezikshme për dëmtim. Mos lini rafte të larta që mund të bie në ambientin me fëmijë. Së dyti, kufizoni butësisht. Vendosja e rregullave nuk është aq e thjeshtë. Një fëmijë nuk e kupton pse lejohet të ngjitet diku dhe s'lejohet në një vend tjetër. Së treti, ridrejtoni. Të thuash vetëm jo nuk është shumë bindëse për një fëmijë. Ndaj, pasi keni thënë jo, drejtojeni fëmijën tuaj në një aktivitet tjetër. 4. Gjeni ambiente të sigurta. Dëshirat e fëmijëve shpesh drejtohen nga nevojat e zhvillimit të tyre. Nëse ata kanë dëshirë të ngjiten dhe të hidhen, gjeni ambiente të tilla të hapura dhe të sigurta, ku fëmijët të përjetojnë lëvizjet që dëshirojnë të bëjnë. Fëmijët ndryshojnë shumë nga mosha 1 vjeçare deri në 3 vjeç. Penelope Leach, ekspert e zhvillimit, shpjegon në librin e saj se një fëmijë 2 vjeç e gjysëm afron më shumë me një fëmijë të parashkollorit, me aftësi dhe të kuptuar më të mirë. Nga ana tjetër, Batman, edukues e fëmijësh, jep 3 këshilla të shkurtra. Jepni udhëzime të shkurtra. Kini pritshmëri të vogla dhe merreni hapasapi. Fëmijët ka tendenca të jenë të pavarur, duke ju dhënë atyre zgjedhje të sigurta dhe të vogla, ju rrisni bashkëpunimin. Vetë, mos i bombardoni ata me ofrim zgjedhjesh gjatë gjithë ditës, sepse do të jetë e lodhshme për ju prindër, por edhe për fëmijët. Një studim i ri tregon se fëmijët që nuk janë bërë me motor apo vlla para moshës 7 vjeçare janë 3 herë më të predispozuar ndaj obezitetit. Këto rezultate nuk do të thotë se dëqenurit fëmijë vetëm shkakton në obezitet, apo se ardhja në jetë e një fëmijë tjetër do ndihmoj fëmijët më të rritur të qëndrojnë në peshë normale. Gjithsesi, rezultatet sugjerojnë se prindrit ndryshojnë stilet e jetesës kur familja zgjerohet. Prindrit janë më të prirur të dalin shëtitje kur shtohet një fëmijë më i vogël në familje, si dhe fëmija më i madh angazhohet me shumë lojra aktive. Dhe mbi të gjitha, kalon më pak kohë në televizor apo në koltuk. Kur fëmija është i vetëm, prindrit e teprojnë me kontrollin, gjë që i bën fëmijët të krijojnë zakone të këshia ushqyerje. Kur prindrit ndalojnë ushqime apo ushtrojnë presion në ngrënje, fëmijët janë më të rrezikuar nga mbipesha. Sipas studiuesve, kur vjen një fëmijë tjetër në familje,
prindrit ulin kontrollin ndaj zakoneve të ushqyerjes së fëmijës së madh, gjë që bën që fëmia të fillojë të kontrollojë veturin, ngopjen dhe mënyrat e tangranit. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Shpërthimet e inatit janë sfidat më të mëdha për prindrit. Këto sjellje janë të vështira për të kuptuar, për të ndaluar dhe për të kundërpërgjigjur. Kur ato ndodhin pas moshës së zhvillimit, ku pritet të ndodhin, pra mosha 2 vjeçare, ato kthehen në një problem të madh për fëmijën, sikurse edhe për prindrit. Ndonjëherë pamundësia për të menaxhuar emocionet është shkaku i këtij problemi. Disa nga shkaqet e shpërthimeve të inatit apo të njohura ndryshe tantrume janë: së pari, tregullimi i hiperaktivitetit dhe mungesës së vëmendjes. Së dyti, ankthi. 3. Depresioni dhe nervozizmi. 4. Autizmi. Dhe 5. Problematika të përpunimit ndjesor. Pavarësisht nga cmuesve të këtyre sjelljeve, profesionistët e shëndetit mendor besojnë se fëmijët që kanë shpërthime të shpeshta inati kanë vështirësi në disa aftësi që do të ndihmonin të përballonin më mirë frustrimin, ankthin apo inatin. Këto aftësi të pazhvilluara mund të jenë kontrolli i impulsit, aftësi të zgjidhjes së problemit, pritja për shpërblimin, kompromisi, komunikimi i dëshirave dhe nevojave ndaj të rriturve, si dhe njohja e asaj që është e përshtatshme apo e pritshme në situata të caktuara. Fëmijët që përsërisin sjellje të tilla kanë mësuar nëpërmjet reagimit të rriturve se kur bën tantrume arrin atë që do. Sigurisht që këta fëmijë kanë më shumë vështirësi për të menaxhuar emocionet e tyre në përgjithësi, por këto vështirësi vazhdojnë të qëndrojnë për shkak të reagimit që ata marrin. Pavarësisht shkakut, ekspertët këshillojnë se për të menaxhuar shpërthimet e inatit tek fëmijët, hapi i parë është të kuptojnë ngacmuesit dhe të provojnë mënyra të ndryshimit të situatave për të reduktuar këto sjellje. Kur vjen fjala për mënyra se si të ndryshojnë situatat, prindrit kanë rolin kryesor. Dr. Dekstein shprehet se ne nuk ua hedhim fajin prindërve për këto shpërthime të inateve, sepse ata janë thjesht një pjesë asaj që ndodh me fëmijën, përkra temperamentit dhe zhvillimit të tij. Gjithsesi, sjellja e prindërve mund të ndryshohet, ndaj ne i konsiderojmë ata si mjetin më të fuqishëm në ndihmë të fëmijëve të vegjël. Duhet të largoni patjetër telefonat kur kujdeseni për fëmijët. Ky është mesazhi që vjen nga studiuesit e Universitetit të Kalifornisë, të cilët kanë zbuluar se përkujdesja e ndërprerë dhe kaotike nënave çrregullon zhvillimin normal të trurit tek fëmijët, e cila pasuhet me çrregullime emocionale më vonë gjatë jetës. Studimi tregon se kur nënat janë duke ushqyer fëmijët, ndërprerjet e shumta të përditshme, edhe ato që mund të duken si të padëmshme, si telefonatat apo edhe mesazhet, kanë një ndikim të madh. Doktor Tali Baram dhe kolegët e saj tregojnë se përkujdesja me një ritëm të qëndrueshëm, të vazhdueshëm dhe të parashikueshëm është thelbësore në rritjen e lidhjeve të forta mes neuronave. Studiuesit zbuluan se përkujdesja mëmësore e çrregullt dhe e paparashikueshme rrit gjasa tek fëmia për shfaqje të sjelljeve të rrezikshme, përdorim të substancave narkotike dhe depresion në adoleshencë. Studiuesit shprehen se studimi i tyre tregon se nuk ka rëndësi sa përkujdesje jepet, por rëndësi ka se sa e pandërprerë dhe parashikueshme është kjo përkujdesje. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Shpesh është e vështirë për prindrit, të cilët në fakt duhet t'i vendosin fëmijët e tyre drejt librave. Por në fakt ka disa mënyra që ndihmojnë studimin tek fëmijët. Dhe në fakt ato janë tre. Së pari, prindër, vendosni orar sistematik. Ne të gjithë e kemi jetën të ngarkuar dhe është e vështirë t'i përmbash orarit, por ai është shumë i rëndësishëm për nxënësit. Si prind, ju duhet të jepni modelin e një sjellje të mirë akademike, duke vendosur orar për fëmijën tuaj dhe për veten. Një orar do të thotë një organizim i ditës dhe përcaktim i një ore të njëjtë çdo ditë për ngrënien e darkës, për studimin si dhe për leximin. Ndjekja e orarit çdo ditë e ndihmon trurin e fëmijës të aktivizohet në studim
në kohën e përcaktuar. Gjatë kohës së studimit të fëmijës suaj, ktheheni në shtëpi në një ambient akademik pa televizor, duke u angazhuar të gjithë në sjellje të qeta. Së dyti, mos lejoni t'ju drejtoj teknologjia. Teknologjia me gjithë të mirat mund të jetë shumë shqetësuese, për shkak se fëmijët kopjojnë sjellje tuaja, është e rëndësishme të mos vareni teknologjia çdo minutë. Gjatë studimit të fëmijës suaj, çdo pajisje teknologjike që nuk nevojitet për detyrën, duhet të largohet. Së treti, organizoni rëmujën. Ju mbase vreni se fëmija juaj ka shumë vështirësi për të mbajtur gjërat e organizuara. Nuk është e lehtë për shumë njerëz, por të jesh i organizuar dhe të dish si të ndjekësh udhëzime është thelbësore në shkollë dhe rrjedhimisht edhe në punë e në sukses. Ndaj është rëndësishme të vreni si e pengon mos organizimi fëmijën tuaj. Nëse dhe ju jeni gjithkohës në rëmuj, sigurisht që edhe fëmija juaj do të jetë ashtu. Organizoni një herë veten tuaj për të modeluar kështu sjellje të mira akademike tek fëmija juaj. Përdorni agjenda, tabela, zarfe, sirtare dhe çdo gjë tjetër që ju duhet për të organizuar veten dhe familjen. Nxënësit që ndjekin me rregull orët e mësimit dhe kryerjen e detyrave bëhen më të mirë në ndjekjen e udhëzimeve, gjë që sjell më shumë detyra të përfunduara dhe sistematike. Një studim i ri nga Universiteti i Arizonës ka vëzhguar dhe krahasuar ndikimin e lodrave elektronike, tradicionale dhe librave në zhvillimin e gjuhës së fëmijëve. Rezultatet treguan se kur fëmijët luanin me lodra elektronike, ata përdornin më pak fjalë të rriturish, angazhoheshin më pak në bashkëbizedime dhe merrnin më pak reagim nga prindi. Kur u krahasua loja me lodra tradicionale me ato me libra, vure se prindrit përdornin më pak fjalë me lodra tradicionale se sa me librat. Është shumë e rëndësishme sa shumë i flet prindi fëmijës gjatë lojës. Ndërveprimi gjuhësor mes fëmijës dhe prindrit është thelbësor, jo vetëm në zhvillimin e gjuhës, por edhe në zhvillimin e aftësive sociale dhe ndërveprimit me personat e tjerë. Gjithsesi, lodrat elektronike janë të kundëndodhura dhe fëmijët i kanë shumë qef ato. Megjithatë, është mirë që të përdoren në masën e duhur. Ato janë ndihmuese në rastet kur prindi duhet të përfundojë një punë pa u shqetësuar nga fëmia. Pavarësisht këtyre, duhet të kemi parasysh se lodra më e mirë për fëmijën është prindi. Ti flasësh fëmijës për lodrat dhe librat është mënyra më e mirë për të zhvilluar gjuhën dhe aftësitë sociale. Shumica e fëmijëve nuk kanë durim të dëgjojnë leximin e një libri, por nëse ju e bëni interesante duke shtuar dialogun me fëmijën tuaj, atëherë zhvillimi i gjuhës do të jetë natyral. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme.